Shefja për politikë të jashtme e Bashkimit Evropian, Catherine Ashton, ka deklaruar se do t'i jap dorëheqjen vitin tjetër nga detyra e rëndësishme. Ashton ka deklaruar se ndihet e lodhur nga udhëtimet e shumta, duke theksuar se nuk ka asnjë mundësi tjetër për një mandat të dytë. Mund të ketë të tjerë të cilët me siguri do të bëjnë gjëra të cilat unë nuk kam mundur t'i bëj, deklaroi Ashton, e cila theksoi se kishte biseduar disa herë me ish-sekretaren amerikane të shtetit Hillary Clinton lidhur me këtë çështje. Një vendim i tillë pason atë të presidentit të Këshillit Evropian Herman Van Rompuy, i cili paralajmëroi se do të tërhiqet nga politika në vitin 2014. Ashton është personi i cili ka udhëhequr bisedime të rëndësishme mes kryeministit të Kosovës Hashim Thaçi dhe atit të Serbisë Ivica Dačić në Bruksel. Të shumtë janë ata të cilët shprehen se Ashton do të pasohet në këtë detyrë nga shefi i NATO-s Anders Fogh Rasmussen.